Shtrëngu, shtrëngu. Jem plot kuptimi fjalë, jem Se vjen era djersë, Po e di që ja, ja, Sojë, me dol TikTok, apo do me lënë me dol TikTok nga? Kush je ti që? Kush ai me të kontrollu ti ndjenjën? Po jam ai që jam. Kush ai me të kontrollu emocionet? Po si ashtu? Po nuk është për me përla këtu tani, ju lutem. Ai që jam, ore ti kush je? Ai që jam, këtë ftyrë që je. Ashtu që jam. Unë jam ashtu që jam. Unë jam ashtu. A më kush jam? Je, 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 ta të tullë e djegë. Po ça, po ça do ti me tullën e djegme tash? A ka kam qejf vëlla. Ça, ça do ti me tullën e djegme që për që për tani këtu? Du më, ore ti, ti po e di për çfarë përzihesh, mo ça? Po e di që po pse përzin emrin tim? Për ça fut emrin tim? Po ça fut? Po se je pler. Po po ti je ti mër. Po pra, ti je pler. Po, o pler. Po, ti je pler. Po, o pis, jo. O qetësir. O mirë, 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 mos u merr, injoro, injoro. Ashtu si tu ti. Injoro. E bone djalin e kalove. Çaj bona djalin. Atë që bona, çaj bona, çaj bona, çaj bona. Atë që bona. Çaj bona. Atë që bona, atë që bona. Atë që bona, atë që bona. 15 vjeç. Atë që sa s'ka linë fare. O qepsir. Po e di që është. O qepsir. Po e di ti që ajo është O je qepsir, mo je i ndyrë, je qepsir i ndyrje. Ku je ti? E ke gabim që do bëj. E ke pse nuk reagove ti atë?